Nga 1 janari 2026, në Shqipëri ka nisur zbatimi I sistemit bonus-malus në sigurimin e detyrueshëm motorik TPL. Sistemi penalizon drejtuesit e mjeteve që kanë shkaktuar aksidente dhe shpërblen ata që nuk kanë shkaktuar dëme. Shoferët me një dëm do të paguajnë 18% më shumë, ndërsa ata me 2 ose më shumë dëme do të penalizohen me 39% mbi primin bazë. Në të kundërt, drejtuesit pa asnjë dëm gjatë vitit 2025 do të përfitojnë një bonus prej 3% në çmimin e sigurimit. Sipas siguruesve, rreth 96% e shoferëve do të paguajnë sigurim më të ulët në vitin 2026, ndërsa vetëm 4% do të penalizohen. Kjo pritet të sjellë një efekt negativ prej 4.5 deri në 5 milion eurosh në të ardhurat e kompanive të sigurimit. Gjatë 12 muajve të fundit janë lidhur rreth 747.000 kontrata TPL, rreth 30.000 drejtues do të paguajnë më shumë, ndërsa mbi 717.000 do të përfitojnë ulje. Sigurimi TPL mbetet produkti kryesor I tregut të sigurimeve, me mbi 57% të primeve të sigurimit jo jetë dhe rreth 70% të dëmeve të paguara. Për 11 muajt e vitit 2025, dëmet në TPL arritën në 4.1 miliard lek në rritje vjetore. Ndërkohë, të dhënat e Instat tregojnë se 88% e aksidenteve ndodhin për faj të shoferëve. Autoritetet dhe siguruesit theksojnë se sistemi bonus-malus synon të rrisë përgjegjësinë në drejtim dhe të ulë aksidentet rrugore.